është era e tretë që po kthehem tani këtu. Do të thoja treta e vërteta, sepse dy herët e fundit, domethënë kam qëndruar shumë pak, edhe tani me këtë rikthim timin shpresoj që do të ndihmoj shumë ekipin që të arrit ato objektiva që ka. Normal, çdo herë është kënaqësi që kthehem këtu në këtë mjedis, sepse do jem përsëri do të los për Shkëndin edhe do të jem me ballistët përsëri. Do të jetë një kënaqësi e vërtetë edhe do të jap maksimumin si në ekip edhe do të kontriboj maksimalisht të fitojmë ato për çka kemi ardhur, domethënë të marrim edhe kampionat edhe kupën. Jesam, da, zadovoljan sam konačno da smo se mogli dogovoriti, da sam došao u klub kakav je Škender sa velikim ambicijama i ciljevima i nadam se da mogu pomoći da ostvarim te ciljeve zajedno. Veliko mi je zadovoljstvo što sam ovdje, mnogo sam čuo o Škendi i naravno o njihovim navijačima. Ja ću se truditi da prvo opravdam očekivanja i pomoći ekipi u ostvarenju sezonskih ciljeva, to je kup i osvajanje titule. Pa dobro, se osjećam super. Sreken sam što dojdo u klub koji što je profesionalen. I ambicijite na klubu, ja ne treba da ih kažem, poveke odjasni se, dve tituli i kupi prvenstvo. Mislim deka ima dobra ekipa, se nadam deka su dobra igre i golemi od profesionalizam, ke dojdeme do toga što je zacrtano.